Edhe gojën e fshin me buk. Ku dallimi i çorbës edhe jahnis, man? O man, e të shpesh e kom spjegu që të edhe të tjerë, se të më dokur veç unë e pedi që është jahni. Bugarkat, që kur thu për O, bugarka. ja, ko dallimi i bugarka dhe rumun. Që ta, që ta kam zaj. Më ba gjuki. Pasha, A kush? Po, po, qabe po, po. Në lulet synit e këshyr kamera, ma fja don sy. Tën, tërën, tën, tën, tën. Tën, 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 Me drejtu që ta. tën, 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 tën. A, e kom ngu sot, të bo ushtrime, kejt soundtrackin e Street Fighter 2-shit kështu, ren. Round. Four. Kejt ma ka thybe, man. Që, sa, mirë, sa interesante për mena, di cilën kongë e kom ngu sot, rastisht? Oh, që e patë mëre? Lyrical Son, Bim Bima, Big Basta and Lyrical, San Francisco Remake, jo që jo. Here we go again. Du-du-dum, du-du-dum. And it's in just like... Qysh e pat e një ropt? O, është një nostalgjike që foli për të 90-ta. Ja, keq se më fort. Ja, fort është. Ja, se E që të thot festimi, dhe se ka muhabet me tonë, në emën e Po thot. tash jeni Po. A, po në komente, man, që shkrujshin, që qite që ato me Teslën, në TikTok shkrujshin si kresha, po dokur, si kresha, po dokur. Ti ja? Po, ta dhe thëshin do, si Lyrical Son, si Lyrical Son, të gjyë mu doke që po lynë kohë që valloj. Do ta ka lut koqë pak. Jo, kërgja seriozisht. A ti sa lajka, një që si komente. Qysh ba kresha pa kre është a qysh? Pa, s'është le kresha shkoj. A zhugana, ne çka? kuptoj më thonë Lyrical, ama. A zhgona janë ata, çka? Kresha pak. Ja, ja. Ja. Ai po më duket man me shti që të. Po. Na jena këto me patika kena bo, po me pas bo pa patika. Me pas shti këto garanti vje era qeropa man. Po thua. A e ka atë fara, din e kanë do njerëz që unë e kam mu më rrinë shumë të lakshta diqysh. Edhe pse e kom zgjidh problemin, i kom blej man qëto qerapa 100% Pamuk. pamuk. Që kjo i zgjidhja për këtë ata. S'ka be tjerëve që jem si budalle. Amo 100% panja Jo sheqer. polyester. Pa, hiç, veç panja sheqer. Që baba ishin. Atë, edhe nuk rrin kështu, a din, nuk të kapën për kome, rrin pak si shlir. Ama Pamuki ta them. është anti-erë për gjithçka. Pamuki është sen i mirë. Le këtu senet e reja që ndalen. Ti veç në fitness mi marrë mend ai tipi. Po, veç aty o kry. Zakonisht që ta tipa që veshin, që se far, nylon ta senet i vjen era man. E limon qerapa man. S'di e ku përmendja një rast, baba em ka punu, edhe në kora si gastronomi ka punu gjithmonë, hënë do, edhe është kora si baba i gastronomisë man. E që kanë gastronom, ma ka pas gjithmonë këpuca vesh, verë, dimër, këpuca vesh. Se me likur krokodili. Edhe tani dikur dolën që të Shumë janë të këqija për me punu, man. Unë e vetë kum punu kamarier. Aty e katastrofë, man. Me spicer, ka po Katastrofë, kom 4 orë të bohen, o, man. Pa sharo po, nuk i as themër as kur gjo, kitë 4 orë të bohen. Te i ki po Edhe se nuk ki as but as kur gjo, ti mon mishtia si sene, po ndryshe man mishtie as si sene, se as si sene i thonë që Ki aty. po te ata që hënë do që Që i po thonë be? gastronomi. As si sene. Shtirë se, s'po di. Shtirë se. Ja, pile në atë fort, ma, po pëlqen. Që në zemje qendrore e patentove, trak. Po dhe u kry, shtirë se. A dhe ko e nxira nga fjala gjermanishte Einlagen që i vjen, e tani Shtirë se. Shtirë se. A i ke po man që ta që ka punojnë honë do në gastronomi, dikur gërbove man, pi punës. E ik pak shpina. A e bje me pëqnu e këpucë, man, ato janë kun lesh për shpine, për kome, për këtë Po mund. thu pe kundra del gërva. Ti man, ti beton be gjithë, a din gjithmonë. Po ma e ki atë farë Po gjysë. leve, po sa ka nona ajo ku vish Që për kërse, stil është, a vish me të çu bëll pak më nal më dok pak më zotnia, vënë çu. E vërtet. Kur gjë s'bën ajo. Nëse ku desha me dalë është edhe tani dyll që farë çoropat e najlonta man. Kështë ma të lehta. Jo, kishe edhe ma mi po rrinë për kome, po. Lastiki i butë. Kur vike pi punës. E dafni. Oh, Edhe një që shtu e pat kru komën diku. Era si 30 moca dekta. Oh, ma 30 pak e bile. A të kishe thotë qëto? 30 moca. Lyrical. Ja. Kush? Vic Popa. A që e në autobus, a që është aja? Vic Popa, po. Okej, ta më mend çto. Okej, nëse. Jo, jo, fol, fol. Jo, ama që ton, ama ama që ton. Po. Të kthejnë të Vic Popa tani apet. Ah. Edhe që kesh të thonën edhe e ka pasën shkruaj nga Vic Popa. Nëse edhe që kesh të thonën, edhe pa to, edhe ka pas një problema një kryshin kom si shpesh, edhe edhe pik pucave. Edhe ku ka tek që aty ku je arë, ku ka pas një qosh e, e kryj ki komë, që aty edhe hecke. Nëse unë erdha pi shkollës, edhe ja nisa me këshyr ato farë qatë kërë janë ishin te RTL 2-shi, kejt animeja tren, pej Pokemonit deri te One Piece. One Piece, tha, që atin, jo, 4 orë ke pas aty të mira, full anime. Tu kështu që aty be, pi vjen një fa ere, qerope, man, nuk e disha ka pi vjen. Vetë isha në shtëpi. Lyp, s'ka, ta ma në ushtrisha peti vikira. I be, në unë ka po vjen kjo erë? Se në gjysha... Murë pak në sjetë. Jo, jo, Ja, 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 komë, nuk është era sjetla. Ta ma në ushtrisha pet. Desa e rosh fije, man, që që aty kjo e ka kru komën, e ka lun erën. E që aty vike era, man, jo, me që aty vike era. Kur ushtrisha, ne, huna bash që aty u mbiki, man. Kështu që, leni senet e najlonta. Veç shmekën për me shitën, sen zvynë. S'është te, be najloni. Pamuki është sen një vërtet. Ja, mu më kam pështu, man. E, për çka jenëm që E, po nejse, që deshte me dalë të Vik Popa që u lidha mirë. Jo, ka dal, ka dal. Jo, jo, po, që, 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 ngo, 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 po nis. Hajt, hajt, krye, krye, mas e kivish ato krye, hajt. Thash të Vik Popa, kom lexu be shumë janë të e keshën që tash u bu taksist në Suedi, as isha pe thojnë. Vik Popa, a? Vik Popa be. Jo, be, man. Këshe pi repit e ka lonën në repin, u kon reper shumë i fortë, tash është të punu si taksist. Jo, mëra, çfarë ti? Po, atë, po di A që ti ju. mos sa lekin e ka ai? Po, po ti A që di ju, sa a- tekstet i shkruan ai? A di sa muzika ti bën ai? Ai veç në background ka dal. Ai vetë s'po bën. Halal i koft, ama Po, pse de. pe, pse pe keshën që s'pe kuptoj më. Jo, nuk e Vik di. Popa, për nga ana e repit është në nëqiman. E ka zgjedh ullën tjetër, e ka zgjedh gruin, e ka zgjedh fëmijën, e ka zgjedh familjen, edhe u kryp, për që kërkon, s'po do po me dalë aty. Po de. Edhe Vik Popa më ka pëlqy derisa e hekin një me një klip e pa te kapuçin. Ma, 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 ma. Pi, pi Bronx në qimë Prishtinë u bua si Taksist. taksist. Ma be man. Po pa mos e ka po nai kush na ikon menon që ky veç si, si të përngjan me ato pa kapuç. Jo man klipa dale, dhe pa te Au. kapuçin klip. Jo, që po thojnë taksist në Suedi. Në libanez. Që të kësi. Edhe ati i ka mjetë emrin Popa, Popa, edhe tani më që ik Popa. Eh, që ke të thonë së në kryta? Ah, okay. Po. Me që ndësha me cekën që pja, pja, pja ngjesin njerit, pja ngjesin Po te ti si ki ti boj. ti ja nise me knu këto ti të ti fas ti terit. F, E mu më kujtu se sot e kom ngu qatë kongën, Po. që s'më kujtohet emni. E, që aty ky e përmend në tekst e ka Lyrical Sound, thot, viti 90, 92, a 93, dhe, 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 në Nintendo Street Fight, u munojsh me repovat Gangsta's Paradise, e që aty më kujtu Nintendo Street Fight, ti qëta që... Kur gjës... është një pi lojave unike që nuk ka, nuk, alo që tash e luj me gjithë qef. Po, kone merr ti? Gjithmonë Kenin. Kenin? Kenin, man. Pse Kenin, man? Se Burrin e Ryu, Barbit. Ryu këtë e morën. Qysh? Këtë e morën Ryu. E unë e marr Blankën, man. Këtë ma then. A pse që këti dialog. Ku lujta këtë? Pe shotu i bua ato salta, të e zonë rryma. E. You win! A tani, ajo fotogra... Ajo... Ajo fotografia me gjak tani. E ki e sos. Që aty, mut e ki bo, kejt, mut. Sos e ki kejt. Ani ti ti boj, qysh ta kom qefin Allahile. Mirë be man. Mirë super. Po edhe diçka të është me thonë, po më jetu mi zhak. Më fal, po më shë gjeta qysh je, bro. Mirë bro. One, bro. E, që e përmene ti RTL 2 e ban pisë që e ki këshy qatë kohë. Mm -hmm. E, a e këshyre që të thash? No. Këshyre, se fundi ish për momentin. Okej. E kja gole, se dej me 10, 10 prill s'kish kur gjë. Pja i ki gole. Po, më- Edhe po kam- kthej ke qashtu 26 epizoda në vit. Mu kanë tek që sa me këshyr One Piece-in deri në fund, se ne kam qef mi mbledh unë tani me Po s'është fundi, po fundi i, i, i arkit. fundi i fillimit. Edhe fillimi qashtu po bëj ke fundit. 26 kësënë në vit. Thash, thash në këto informacionet i kam unë. Këto informacionet i kam. E, mirë me man? Qysh je ti? Mirë, po, man. Qa ka s'ka? Sen. A je të shpërdhi këtë javë veç? Po. Ha? Jo, s'o keq. Ç'po më një shpërdhi? E pse tha po? Veç, po edhe gjithmonë thon po. Gjuman, Si sot që e patëm rastin që u zatetëm, po. edhe a e po qaj tipi që thash që të vete, a e kupton që thonë që kë? I kaj do me qaj man? Që shqiptari? Nuk e di vallai. A është e Tovalia çka është? Hiç se di. Man, sen të leshë se marrë vesh. Mos e ki po në grup man që e ka qu ai shoki i Amsterdamit që e qoj një plak? Jo. Ko, man, dosh me këshyr që ato. Për me kuptu kush o ki djali. Është, më doket ai plaki i Tetovës, është, mos kofsha ka me ka një kapuç të haxhive. Uh -huh. Edhe e intervistojnë, ai man pa vëm. Po ja, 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 ja. Ndodhën dhe ky e ato herë me sa, i mund sa, pak pa pa i mund sa, a ku qoni be një O man, ai me çfarë bindje fol. A se të leshët s'mirët vetë. A ja, një dole, ja, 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 ja. O, ma që është, ma, ma që e ke mollë, ma që Po dhe, Ai tani na unë vish kur s'kuptoj më vish kishi, atë po a po ai tani na më kish vetë diçka, unë e po dhe po ai. E të vetëm të kështu shish mes vetit të dytë. Allah e po që sen të leshë se të morë vesh. Edhe shumë rrallë ndodh, man. Ama që të një me sen se marrë vesh, man. e një rast shumë të fortë, djali miqës tem e kallzon. E për një kushëri. Ai man, atë që fol shpejt. Atë u u u u s'u nuk kuptoj kurrë. Edhe ko neja si pak si darsë, si sene, edhe këtu i fol atina në vesh djalit miqës tem. A o, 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 ky që e kallzon, thotë, o, sen se nisha. Kur tha, mu këtu tha, a kush? Po, po, qa be po, po? Që ti man, që ti është ai momenti që in this moment you know, you fucked up. Që e bu një mut, man, kejt. Ai, ku me di që i ka thonë. U, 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 s'di ke, a kush? A, po, po, qa be po, po? Edhe tash se di se çka thash me no. Jo, s'di. Çka pranova që të. E ti që të keshe me ato, veç, a? Ai Po, du po. të dhet njeri. A veç e i met me thonë, çka be po, Ku, çka. ku a WC-ja? Si ai ferizoj. E ku era të çto të folmet man. Po. Sot më ndodhi fresh. Mm. Një rast interesant. Shkova man me një furr që e kanë një produkt ekstrem të mirë. Mhm. Këto bryqnet që i thojnë na këto, kulaqët. A, jo, në, nëse në Kosovë e blejna at pitarkin që është me sa i ka be 8 kulaqa, sa i ka 7, 6 edhe një në mes 7, dhe si lule që. A, ka 6? Po, 7. Po, 7, ha? Po. Po. 1, 2, 3, 4, 5, 6, mirë, mes edhe një. Po. E, nëse hek një qasi, qaja cop, këtu i thojnë bryqni, i ka. Bryqle. Qyre, une kom Bryqle, kry, i kum një edhe shqiptar të i thënë bryqle. Une kom diplom për qëtë aspekt, çka është nër 250 gram, quhet bryqni, çka është përmi 250 gram, quhet buk. Ah. Është, Që do dallimi? Çdo dallimi. Okej. E. Shkova që aty mi blej, i kanë do bryqne man ekstrem të qarta për me hongër sene shqiptarski. Okej. E kam fjalën për Pasul. pasul, për Çorb, çorbë. jahani. Ku o dallimi i çorbës edhe jahnis man? O man, e të shpesh e kom spjegu që thënë edhe të tjerëve, se të ndokur veç unë e pe di çka është jahnia. Jahnia është si çorba, veç e kja mishi, man. E njëjti sen është. Pe çorbë me mish, a s'guxon mi thonë, do të mi thonë jahnia? Nëse, o, i njëjti konsistencë është, me thonë këtë shije e njëjtë veç mishi mungon, man. E për me pirja e ka zavendësu mishin që aty. Jo be jahnia e ka një farë konsistencë pak më ndryshe. Po se ka mishin Aja bëhet aty. me ujë të mishit. Po, si jo mër fort, se vjen era mish asaj, man. Ja, qysh jo jahnijes, man. Jo, be man. Çorbës nuk i vjen se çorba me kompira. Ja, o man, çorba është diçka tjetër. A jahnia është si gullashi veç pa mish. Nuk nuk mendoj që është ashtu. Kanë me kanë me të çmontu krejt. Okej. Janë tu lujt tash. Oh! Qa haj ka mota oh! Oh! Edhe man, shku edhe specat moshte. Po. Edhe thash shkoj t'i marr ato se i kam për me për qefi. Specat e moshta? Po, me, buka man, me qatë bukë. E, kita tash të një thejt, spec të moshta aty. Jo, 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 jo. Ato bash e, e, e shnuki, kështu krap, e, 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 e shky si si fletën e mesit. Skrak, Okej. e ama për mi, për mi taner, man, që me tro, Po, po, ato trosha të me rotë mrena, po, po. A i ki pa do man, a din që, li- jo, që e bojnë veç që to, po edhe gojën e fshin me buk. e tani, Nuk shkon po shkon qatë. po mo be mas këtë mjekër, je, ku, ku pen gjin mjekër, men, Po nuk shkon po sen aty. ja. Tani, tani bile muno, O dallimi do e bëjnë kështu, e do e një A dhe dhe si pudër me Po mundë, dhe, tap, qash, tap, qash. tap, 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 tap. Edhe kur pikën tesha, që dhe me... Whoop! E, Qështu Po, thonë që u shku- bo sheja Nike-it, veç nese. qysh? Qështu u kriju sheja Nike-it. thonë. Qysh? Po ka pik jania tani qështu. Shqiptarë konë. Fëmijë kur, man. Pa? S'ka dit një me fshi. Po dhe- Atë se i madhi, s'kish lon shej aty. Ja, ja. Po ky fëmija s'ka dit vërs vërs. Po dhe e ka bërë thesë kështu, fifit. Qa sheja Nike-it? Pi janisë u bo. Edhe, shkua mi marrë që aty. Do të thonë ekstra se e di që me specat mosh kejt ma then. Baban brëqin, man. Okej. Jo, në man, unë, unë shkoj të shqiptari, marrë po. Po ma veç dush me provu që të sen. Ja, të shqiptari. Jo, janë katër Ta qëshin. man pitoj ka man. O, po be man, po veç provoje. Hasjane. Provoje. Edhe, hina man aty, një gruke para meje, unë tu hija e veç e kryti, do më thonë, unë e kesh në ren. Edhe pi thon man, edhe e përshëndeta, pi thon pi du katër, katër qësi, edhe një dy me fara. Ja, po dash, po ta, po ta, po ta citoj, qysh i kom thonë. Mhm. Thash, ich möchte gerne vier Bauernbrötchen und zwei Quarkstangen. Edhe i kom pas man dëgjuset, se qëre be far pisa jana, po mi kesh në dëgjuset në diskurs man. E qova një, një screenshot të MC Kreshës, thash, e ngone enciklopedinë, se është, ku që i ka bo do vjetë edhe ja then, ja nesën aty me më analizu, jo, e, po dhe e kanë e kanë gjetë çfarë janë se ka shkru aty poshtë, e thënë ai ai dim dim bo, 40 vjet më bëth më thot atë qysh be, ti me, qysh pi o thut mira që ti me. Tha s'ka me, me Airpods-a ku be di unë. Shu që që i ki pak- kushtet ti për Pak Airpods-a. e lexova ato man, apo po ka njerëz se po jam rrjedha. Se ç'tash për shembull, ja çova një foto, veç e tani lexo pedero, pedero, gejo, pedero. Për mu kënë të folja? Nuk e di, ta hiç sina man ato. I kom infektu, man. Ah, I kom infektu. Pedero, gejo, edhe Këta lash, frik që- ma kanë mja shti rrethën, edhe veç me kështu qysh po fishllot. Kanë me bo kështu me gishta si fyll. A dhe naj që është, që është i gishtë. Edhe, Edhe man se na tranohemi si story tash. ka dal, ka dal. Jo, jo, kryu, kryu ato. Po i pata që ato që mirë u ktheve të dëgjuesit. Shumë shumë po bollizojnë man. O ti të dëgjuesit jo, te Po ka dalë se ke. meta të të, të Okej. dëgjuesit. Hajde pse pse po më thojnë pedere, klapçe, keq. Ama, Kejti duroj, dëgjuesit, ama man. mos thuj që dëgj at- që 5 vjet i ka man. Edhe sens kanë. Edhe loqbe janë, loq janë. Ti qin Airpods kështu. Mu, po mu vesh të më thonë për Airpods-a, ata të fort janë. A pse e ke pas në? Jo, po E ku pe ti pro? po dokën o ma se të fort janë. Okej, okej. A këto janë me me muçka. Edhe e kom qanë kur i qenë, o, E tani një, o. edhe tani qesin e keme. Lang, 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 lang. Uf, ta kënaq. Trunin ta kënaq. E që shtu vëlloj. O man, Qa thonë? Metët e buka, o më tranohe, ma ma- Kom gjef me menë shitore që shtu dhe mos me vazhdu. Ja, më të kejt, man. Edhe i thash asaj, qa po du. Po, A unë dëgjusën vesh, man, ama të naltë e kom pas, se kur nuk, nuk foli me dikon të lëshume. Po. Unë e kom luj ndo njerëz mëre që tu hec me dikon i vnojnë ato në vesh. Shumë duket injorim që ati persone që i ki ofër. A, ki ftyrë be, pis be. Ja, po, që Po, dhe, që të shkon kara? po vallaj, Për po, çfarë dhe, po hajt, thuaj? thuj, kam do Shkon punë kara, mia, o, po. Edhe, mu këthy tani ajo gruja, man. Ajo shitja. Where, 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 Qështu, aty, shumë, shumë palidhje pe bëj, ama vallaj qështu ka folë, man, kur, kur gjët... Jo, po, jo, jo. E, I thash që nuk e njët, aty thash, më më falë edhe njerës se s'kuptova. Aty, e boll djeni nati që se kuptova, se që aty është, aty, ty hapi vesh, se nashta folë, që është... Nuk e kuptova. Edhe i thash aty, më falë se s'kuptova, ma përsëriti të njëjtë, man. Ra, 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 ra. Ah, fuck, thash. Ku, ku, apet, Çka bëjte? Qa me thonë që tash, atë, hisë më pjanë gjes kërka, mi thonë apet s'të kuptova, dhe që shu merë, merë palidhë, se e vrejta që s'është has gjermon, ka din. Oh. Edhe, e, s'fola mo hiq, me i taman, a din, a din si si foshnjet, kur, a di kur janë atë të vogla që s'kan as fokus as kur gjë. Që ashtu edhe unë e me, a din, ajo folja unë të mënu me mëso të thonë për që të senin tokë që të a, a din, po lypti diçka me, jetu lyp diçka me kuptu çka të thonë. Do jashtë, a? Çka? Pse? A, Jo, po dal. Okej, hajt le kejt. E man, e vrejti që apet jam të e ditës së më bëjan gjes kërka. Ha, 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 ha. Tha, e, që shto tha, problem, tha unë, e, e kam pak me fol. E në qatë moment, man, e këshyra, në gjyks, i shkrujke, man, besa. Ajo, man, shqiptare. Edhe ai ki po, po, ata rrën, shqiptar, po, po, si, si, si amerikan u bu, a, bash amerikan u bu, run, ring, run, run, ring, run, run, run. E kur e vëri, po, tha, ja, tha, nash, e, s'po, s'po, s'po di mirë me fol. Edhe tani ma përsëriti ka dale, tha, a katra që si, edhe dy që si, pitona. Ai thon fund po. Ja, jo. Si si thon kështu E kom push. be man, se di be pse kom një qësi fobie. Hiq mos mu qelë që jam shqiptar. A Po. din? A shqiptar je, ata kish. I lepe ma se gjithë tani del thot, që sa je këtu, a e njen, a e kom, Ja, e kom me një... farti se s'dvit kurkush. Po man, më ka ndodhur 2-3 herë, edhe më thonë, po edhe ti be je që shtu, po ti si Ja, ke ja, shumë ja, shqiptar? ja, më shliru tash. Je shliru? Po. Pe kur be je shliru? Pi se po kam pu me ta. Është më sa mot një fokus i stem, po të kallzoj. Ja, fasha, rë, Se bo mot. Po ta dhi tripin një të të... A di që shqiptar, e di, e di, po kës fol kur. Ç'të të kthehet? Shumë situatë pa lidhje, o po man. Se që ma ke ngulë ti mu me atë, me atë, me atë, me, me, me atë, me atë shqiptarin ja që shtu. Që ma, ja pa ta marri natë që shtu, e tani, e, Vallai, si si si. nejse. Po. Edhe i pa i mora, po edhe nuk i dhash qire hiq. A, kum gabu? A u dash mi fol shqip? Po. E kishe shliru në atë aspekti, se tani të kish fol shqip. Po s'pat lidhje be, se shlirova kur gjoja punë e ka që. U kryti ti boj. Atë s'ka mot kilimili. Okej. S'foli mo. Se kesh të ka zullën diçka që më ka ndodhur. E pse be man po menon që me maj që aty ka njerë mas komës shofin? Jo, jo, se të maj pas ka. A, çto, jo, jo, të të lexua shqiptarë tash mua. Ah, okej. Se unë un ka ndodhur mu diçka, a din që kjo kohë e, e keqe më që po tash shiu vine, boro vine, se në vene. E më zunin ditët e bike si shi bora, dhe si Fol, fol ti unë. shi bora. Po. Edhe ty i gro bicikletës, u shita man me një... Tash qëre pa po ta kallzoj rastin që ja kallzova babës tem. Mu kanë thy syzat. Cillat? Syzat e biciklës. Syzat e shpejta? Syzat e shpejta, ato ato gjiks që i kom. Edhe mu, mu thynë tash ra Allah fadin qysh të thynë se në vene. E që në më nxjerr kthesë kështu që s'ni Ja, kështu ndoshta që ato çorba, që ato seno, ma sitën pa. Okej. A më lëzosh aty. Fal. më A fal. tash pe Na kallzoj. falni. Qysh pe kallzoj babës tem, po ta kallzoj do. Qysh e kallzova babës tem, pe kallzoj do. Thash, a thash shkesh tu i gra, dhe s'ke shpejt vëllai, shyqyr se s'ke shpejt. Ashtu e marr kthesën, thash u shita me një ulluk edhe fu pu po rash në tokë. Rshite me një ulluk? Ai Qysh tash? Ah. Thash po rshita me një ulluk edhe ra në tokë. Ja, po, u shit. Qysh bë ulluk? Është ulluk be. Po tha qysh o lug o djali jem, thash. O lug, o bo, thash, o lug. Bëj. Allo. Ai Po, diçka është lug i be. Po lugi dhe, ajo është shok, do kinq. A, thash puni me shok dërshita. Shumë me shpesh trollovna me shtë sene. Në të sigurt ave. A dhe unë o lug, a dhe hanes kërma roki, a e qia, A shpesh më ndodh që kjo. Tash s'pe di apo vjen pi moshës, a nuk po nuk po di nuk po di kam janë gjithë kur nuk ma i ri, kur i shihja këta profesorët e kështu, që shumë trollafshin do sene, Është e benon fakultet ka krye fa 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 trolloni benonën. A din që s'është fresh në kry hiç. Mm -hmm. A tash e njëjta është ndodh mu man. Unë po menoj që të fenomen e shoh te te pleqt man, kur pi kur pi gran kerret. Qysh që, që ku me di që 40 vjet i gran, ama shumë. a. Pse që tash ti s'po din? Ama ne zë dina kur të bumi, Mirë i kima. kur bim na Jo, no, deri. sa shi bëjtë si aksion, hinë të kundërtën e se sene. Po pa, ama i ki po që që ku gjo nga një që ki ka i ze, as, as me la, as s'din ka me laku mo. A të ka ndodhur nera në tu tu, që një tash tu i për të majt, e tani që janë pi onës majt për shembull dy rrugë knej, që që shkojmë të kundërtën, edhe një rrugë e ki për me hi ti aty. Edhe është gjetën e ki që të kallzon që tu ti dush me hi mrena, edhe që që të thes. E çka u trullohen, edhe aty sa herë i bi që aty, po s'pat asnjë kerr hiç. E fup ti të kundërtën, man, ja qino. A nes mas hina është, o, no, no, çka pas na bua. Edhe? Që që s'pat kerr hiç. A u azim s'pat gjesti të kill bëj. Kujdes. Cuidados, man. Mucho cuidados. Cuidados. Të është me Jo, qitë edhe siempre. një klip për që tu senet e. Yo siempre do mucho cuidados. Edhe një fen- fenomen që më ka ndodhur, man. Disha me të vetë ty tash si pyetje me ta bojë. Kur ti rrush koqet, man? A tash të del mas një dy ditë, atë që nis me dal pa kimja. Nuk e rruj, po, e, hajnë, vazhdo, do. A ti i vaksirot. E, i këmë vaksirat më atje, ne. E qysh man, a i Mos- ki mos- qit, mos del, qysh man. A i ki qit altin të, a i ki qit koqen altit, tup. E, nuk e di se kam qenë i pirë. Veç pak të nalë me të që ky Endri. A për të kush o? Ky i djali i ri që Ky nipi i Zapën Krisava, Po, ku e di qaj, që po. e shtë në mes zap. Mu bo kam diçka. qenë i pirë. Kur e ke dhonë Ai puj, 16 puthjen e vjet. parë, ose disa vjet ka thonë. Kur, kur, kam, kur kam qenë i pirë. Tani kur e vet ajo, t'ja din emnin. Që ka pas ajo femna emnin që e ka pas atë emision për muzikë? Ja, për që një ke. Alba. Alba. Po e ba me fruk bardha ajo Alba. Atë që ka pas një... Ka KTV jam do këtë moti një emision. Hec është më kujtu që kjo Alba. Po be qysh jo. Nejse, Rona Myshlin e njoh, po kështu Alba. e njef, e njef. Okej. E, kjo, Ma që të shkon nerva njerëzve Më që falni, është mo. të dish, man. Mo, shërot, më falni. Kjo, është e intervistu këto. Edhe që e vitë marrë. Kush? Cila pornostar për që e mas shumë këti? E mashkull a femër? Far, far, piki. Që të dy intervista. Që i kish mujt për me e marrë. Edhe ky ky është duk, man, ky më kur të kërkon. O krye. E ku desha A më të që të bo tash? Ha, E din, e din. jo vëllai se di. Endri. Ja. E për ma e din. Vëllai jo. Kujto pak. Mos u bu haxhia nëse. Taksis në Suedi. Me Big Papa. Po në Para ditë kanë edhe pas qenë ditë. kanë qenë bashkë firmën. Ki të thonë diçka. Ah, nuk she, okej. Edhe tash është pyetja man, ma se del që aty. Edhe të kruan man. Oh, të leshi ku kry, më Po falë. dhe a e kruan? A e pickon man? A e kruan, a e pickon? Pse me picku? Man, edhe që ta thënë ka njerëzit këta gjithë se atë far, atë venin kur t'ja gjonë, kur të kruhet, edhe tek gëngjet edhe e, e sillet kështë pak. Tek, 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 tek. Që ajo është më e mirë se e kruja, man. Se e myt atë at, at far dziglimi kete, ja, ja që dziglimin e nonës atë. E plasi ato, si ato e, kesët që janë aty për transport, si paf. Qashtu ja bën, qashtu, edhe ta, edhe aty kur t'ja zën vendin, aty që e gjon bash atë pikën që edhe oh, edhe që shlirohesh be, që edhe, edhe përmas mbyll ciklon pak aja far aja far ndjenja. Tash këtu pak Okej, ja, tash mos bim thellit, bim thellit. Ha? Hajde. Veç pak. Mut, qen, aty që mos t'jesin që Po, tu se po, okej. tani ankohet K0 Rap 1. Oh, pas ka mojt men njoni kejt Po, man, këto emna i kena bon në për messengera para 2010-ës. Ky hala që ashtu emrin e ko. A, në të është old school? Ja i qartë. Mos e qela dhe një, ma, mos, mos më lyp bole. Nëse vëshe i ka për llorin. Qa kesh me të thonë? Po, që kesh të thonën të... A, po, jo, tash mos i pihina thellit. Po, kesh të thonë se kur robi ankohet mos më pa, mos më përmend. Qenë dhe mo. Mutin qenin, po, no. Tash ato man, kur të kruhet një vend. A që me marrë kapuqin e vjetër si shembull. Nëse, nëse janë, nëse janë qështu, man, Po, liku, qëto po të kruhet, apo? Po. S'bo me kru qështu. jo. është me ngre. Edhe, ja, ja, tani, qështu. E po qysh dukësh, me a bo qashtu man? Qysh? A pe të bjen pinër funit të naltë, Jo, po, pinër funit të po, naltë. kjo elastike, man, o, ti. Po, ne, po pinër funit të naltë. O, man, vesh qështu. Krap. O, beson që pickumja të them shumë. Jo, be man, goma, ta bëj be një, vesh, Jo, jo. vesh të kallzoj qështu. Vesh të mësoj. Miro, miro, miro. Në rregull. Veti moj. Je, Ti je, ngre, je, je. Je, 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 ik, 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 mo, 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 mo. Mos, ja, të qysh e bëj ka kështu, jo, jo, gishti, gishti i vogël krym po, man. S'ka të nevojë aty me bo, me bo scena. Mi fry këti fladin. Këti ratën. E, me ngallnimi. A, do më thonë ti nuk u këshe për me pickue. Jo, me qartë pickum, më zvaj gane. Ma thënë pickum me bo, Do kom vrej që pickum ja, a ku ke unë do vlla, qa bo? Vallaj, që ajo, që ajo çorba, që atë bukën që e përmena fort, edhe pse s'është zavendësim kjo po që. Hajde, vazhdo, që. Jo, man, fort pickuma, e normal ti. Që me pickua, man. Jo, që në, ke pikim, më qysh po më qet, po më qet pak, po më qet pak, më kujtu rasti, man, shumë, e- ko e vreme, man, asi, ku ta kish një asi dosti, man, që gjëse që ki pu me tot palit që, atë që kur kështu në vonë ai sen, tinza para femnave se i të dosh, ai për llogarit unë të jena të dosh më shumë me zonë do femna që aty. Edhe pulmi kafe që kur gjë kërkojna, e tash ti po do me komuniku me mu në atë aspektin që mos ta marrin vesh ato. Mhm. E ose po ta bëni fasheje të tani thu, ej ço po bë me kry? Ço ço po bë me kry? Ço po bëj ka me kry budalla? A din që që ti mu palit para pa, Au, au, okej, tash kuptova. që të njëjtin sem man. Se po më prek me kom? Po, që si gjeste. Para mënoj që të njëjtin sem e ta bëhet para kamerave, Trumpi ja ka bo ministrit vetë Rubio që shtë. Mos baj gore. U kun aty një farë, një farë konferencë e madhe aty me këta oligarke naftës, se thash më tha. Edhe ky, fal, ke qysh hanë mot kë mo gjithë aty, apet, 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 ky ja qiti një letër aty, që e ktheu në tema apet, ose di çka boni kështu. Edhe ktheu te kryesori aty apet. Edhe ky po lexon. Ky po thotë më kthy te ai kryesor. Oh man, ja pas po fytyrën aty. Ç'është e ka këshyrë aty? Çu, Ha? aty ç'e ka këshyrë dritë synit. Kush unë, ha? Mo, aty jo me ka, ja ka sha me rob me ke, oh, nonën ta qifsha, po, po dali. Periken e nonës ta. Bash perikin e nonës, edhe këtë tani, kër e po, e, ja dhe ti kraj pak që, oke, e bona mo të mira. Po ani, a, a e të shpoj bile ky, a Trumpi? Jo, po, ma, veç, veç, veç e la me pallit aty dhe e la, e la me qaq. Veç e ngushtoj. Veç e ngushtoj kështu Po maksimum. nashta, apo s'te di be pse ku, nashta s'është be mu ngushtu, nashta është shumë Jo, be man, e procedë me, normale. jo, be man, dësh me kështu që ato me ja po ftyrën atina, Po, a? a, a i zhdukur, ma bash, bash zbehet, man, a vjen që, ma, be nona, ma, bash, bash, se shajke me rob. E, në episodin e kaluar që foli ti për Amerikën, Amerikën, e, Tajvani, Tajvani, e, Tajvani, Grenlanda, Grenlanda, Venezuela, Venezuela. Venezuela. Ka shkru njoni nga ne me gjeopolitik ko kështë zero. Tash ti, mas pari, nuk e kuptova pse. E, jo, mas pari, Që të lloj komente, respekt për ty, apet ke komentu, jo si do do që s'po komentojnë më heq pse u dal diskursi, po vret edhe një views, se s'po komentojnë, po kthejnë diskurs. Që ka nuk ka fer? Që të fjalë si më konë? E. Edhe, unë mas pari që të lloj të komenteve i urrej. Pse? Edhe të unë në shakon kerr, thëm, kallzoj diçka edhe shkon e shkruan dikush gabim e ki. Çka? Çka gabim? Posh nënën tonë që më kallzon çka gabim. Hajt kallzona ku a gabimi edhe qysh është e vërteta. Kjo është e vërteta. Kjo është e vërteta. Edhe në rregull jena, din, hapet ti, kallzo çka, jo veç gabim e ki. Gabim! S'është ashtu. Po ani dhe kallzon pro qysh është. Çfarë Edhe tani s'fol mo. A din nuk ka argument, ama veç po do të ty me thonë që s'është ashtu. Po veç ta bajat ata po. Për Ama ata- okej, që nuk e ga bajat ata. Jo veç s'ke bajat, po po du me thonë, unë kish interesu se i shkrujta, po nuk e kthej mo. Po. Jo si unë shkru. Ja hiç se di valla. Jo ve kishin shkru. A më do kishin shkru do tjerë. Problemi o mas po s'po ti qet këtë komentet. Pse? Po dosh me hi... Se di, nashta që kam pak followera. Nuk po ti qet, po dosh me hi jo newest, jo oldest, Okej, jo ku okej, be okej. di unë, nese. Po jo, e pas na këshyra ka përgjigje tjetër, po Mhm. nuk pat. E, po më intereson që çka, në çka u bazu? Pse shkrujeme? Ku, qa ke thonë gabim? Se edhe unë mendova që çashtu. Çështu është? Se unë të prita qa po kallzon edhe ti tani e thot, Ti le çfarë thot ai? po të le çfarë thot ai me. A te me ato me mu po hosh. Po. Jo, men çështu është, kryete. I po veç me pas thonë, ej, s'është çështu, po çështu. Jo, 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 nuk jam ekspert, unë me atë mendimin tem. Po çfarë eksperta më na mua, o ti ti leshit amo mos të harrojmë pe ku ku jena? jena nis. Ku jena? Ku jena, po ama edhe qysh jena nis. Na jena se Na- tipa që llogarit si që paptori me dorza të zeza. Që? Në fund të mahallës, mbledhën do, edhe folin pa e dhojnë në ekspertizë për diçka, dy lidhje si ka. Po, muhabeti po që është muhabet mahallë, edhe na që to kur fare ekspertizë s'kena, po e thojnë atë që ato që menojnë atë që është ashtu edhe s'ka birë none që Unë e qitam pikë, si që paptori me dorza të zeza. A din, kena veç hamburgera të bo, me që atë dorza po kallzosh që kështë po di ma shumë, amo po no. Ani këta ta palon tani, atë ti trus, me dorza të zeza, ti trus kept. Te poshtë. Ne, a mujna mos me fol për buk ma se Okej, okej. Po se shumë ko këshyrë se që t'javë shumë kanë dalë do farë si farë mimsa, çmimsa, sene vene, edhe e kum po man, se ma ka thënë rroj. Që shkebe ora e mëngjesit, te klani. Okej. Më dol aty, edhe del ke njoni, se njoh të kush kaj, kallzoj ke që jo kom Phuket, Thailand, edhe tha degenerimi i njerëzimit, tha që aty jo konën. Okej. Phuket në Thailand, okej. Edhe ngojsha, kallzoj ka si, edhe Vetë me ti në qim ti, kur të shkojsh atje ti, faktikisht qaj turizmi që aty për që ata shkon. Po mi po që aty kurva. Si me thonë, po shkoj në Amsterdam, ku, aty, Këtë bari, Po. Jo, be. edhe kurva, po, Jo, be. jo, be. Aty degenerim është, amo të vërtet ku i të shku. Mirë, po tani veç më ranë men, do orë ma herët, atë që të kërrët, të klan Kosova, prajmi, u kon aty, ku e kum po, Labinot Rexha, për tokë të shku t'ja puthën, kryes vetë komt. Atë ku po tham, jo me nënqim, që kjo është degenerim, jo qajo. That's it, që kjo është. Mo, e, pse me po Po, boni, kur e kum po, man. pse me po boni, pse me po boni francuza? Atë kishte kështë, oh, degenerim, jo be man, jo be man, pse be man? E posh, më ndodhën titull shkrujke, para se me po që po ndodhe, e dita për qa fjala, që gruaja vetë ku ka që të pritë, ky pe qil derën. Pasha një zot, kur e ka qil derën, man, a qa keca, prej kjo man një farë, Veç pak. Atë që atë dhomën e sidës. E, më pa gjuki. Pasha, Që ka pas me? Qashtu ma ka që mallin, si kur dhoma e sidës, man, atë që... Vëlloni, a ke qafe ba gjushi quki, ta unë kisha ba gjushi quki. E ke se ki sidën. Që, që guaj? Që prej, aty. Tash të tisha, se dhe ka sidë për të me. Si e ka qej që ato, man. E kum dibe që ka me bu be një gjest që tashti që bash asi gjestit skemerit, a dhe në bash, o, o, ky, në rrojt o skemer. Edhe qaj tjetrin, që që fluturoj, që ka i për zdyt. Edi, Ah, po, a, besa, është si. Ajo man asi tipi që kur njerëz ka dosh me punu, po e ka shty dyqysh, herë u hongë me një dallaver, herë me tjetër. Ja, na ka ka Shi çka është diçka në Na modë që dojnë, ai migj, çdo gjë e ka shtyp pak, a din, e ka marr pak më më zvet. dul pa lidhje, pa, pa tje, pa jetë me ka njerë, pa lidhje. Kallzoj ke një ditë për dropshipping, i kallzoj ka asaj çikës. Anë dropshipping, a din. Po, a di tani, unë zej muhabete, kallzoj vetën që është ekspert. I dropshippingin a? Po, asa e kthej në gjermanisht tani. Oh. Edhe, Ai për miri krata. Pu thash s'kemi e nonës. Çfarë? Ja, mana, o, që Çfarë gjeste, ku desha kishe, kishe qaq, mo, kishe, unë, o, ryj, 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 ti puthi kom, ryj. Ajo man, Si ajo, qinon. ajo të ngushtu man maksimum, a din. mos- Ekstrem, be, man. Mos bo be kësi gjeste be, a din, mo, më e, e, Kush, e tani, kena më intereson, kush u konë për atyve producenta, man, që ka thonë, a di që e bojna? Peshtina me një kesë që aty për mas, edhe po ta shpalojna si barbika, për të qysh. Si mu konë kjo renovim, mo, man. Po, të, qysh, hiq me spike ujë, hiq, ku që spike ujë. E tani, do orë ma vonë del, o, degjenerim ish në Phuket, a mos ma një kale, qysh, e, Po që dhe me ik pak vëmendjen. Po, po, fa farë me një man, atin... Që kjo është man që ngushtohesh, edhe një sen tjetër që ngushtohesh është man, që që tash s'kom po moti mo, atë që i patëm bojnë një ku aksion, kështë që bojnë ana shqiptar nomin, ju me ta uru ty në ditë linjë kështë, po ta qëshë dikën, unë e pjashtit, ja që dikën një O, zot! O, Veç kur t'ishin dhomë aty, hop, aty do, do, do gratë, edhe tani e shefsh aty atë njërë, atë djalin të nejtën, një plak këtu, një plak aty, edhe të vish kur ishin brenda, të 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 çka u bo, e, edhe shumë, po se, okej, s'po kërë kërkush, edhe ta qitë një tortë aty, edhe një s'ke, o, lon, Jo, po mirë, mirë e ki, po zakonisht është man prej qikav që janë në gurbet, i paguajnë gjata persona për me qu tortën të nona, ku pe di unë. oh, Oj non, ti e din se unë sa shumë të dua e në qatë moment veç i, ping, Që thotë aty nisi se- me ping. mi prej në komt. Edhe tani a din pej, pej mos di, në, nëse fjala cringe, man, a din që cringe? Cringe, ta s'di me ta përkthy, po e di çka është, po. E, nëse fjala cringe, man, A ko ajkën e dikon? ko, e, u zbulu në herë, u, u zbulu në qëto, man. A i ki po, në në këtë rast që aja nona, man, ose kita ta Jo, që më man, janë që aja aty, nona pet, në pej mos dijes, man, pej, pej, pej cringe-it, syt nuk ja dojnë kamerës. Në lullet synit e këshyr kamera, man, s'ja donë syt. Çka u të u bo, man? Hajde me nona ta pet. Po ai tipin që e pashë në s'mam të herë, o man, ai s'di ke çka me bo, edhe një, o çu, edhe, o, edhe, a s'di ka me kesh, a me nejtë qysh, o, u ngushtu be man, ai dheka hije. Edhe le që situata pa lidhje, po është aty një nënqim që ta mori kamerë fytyrës. Që edhe tani vinë këto dy çika. Desh më marrë skepën e, që ma një qasë. Edhe atën, na si atë, atë kur se priti heq, s'di as me reagu mo, atë. Desh më marrë skepën me që, me që ta ma, ma, marrë skem, skem. Nëse, nëse, nëse di që ke me shku me familjen në McDonald's, ti qejnë McDonald's. man. Po, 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 bëne mot keq, kështu, atë kështu. Po kush u kon ai nën qimi ose ai nën qim kja që e kam një ide. Qysh mujna me nxjerr pare që vetë jashtë për çfarë sene. Ama, qërbe për, për ka shumë, shumë e sen i, i palidhje be man, nuk ka kurfar kuptimi, çka, çka, e, a qashtu pe shprej dashnien që ta, qërë man, me pas bo viteve 90-a, thot njeri. A din, është një farë selami, një farë, Kush po- Ama ti po- që tash ti, ti qyre, ajo po ta çika çika çat farë surprizën, a ti që tash vish sa i kino telefonin me to, ose vish mund me kap edhe thirr me kamerë. Nuk, kjo nuk ka nevojë me të ardhë dikush me ta lexu çat tekst, edhe me thon pe çikës tone. Oh, Më fal. no, e ke ja që ven. Çka ke? Ka. Çka ke? Pa lidhje. Bash, pa lidhje ke. Se më Hajde, do bash. pigoje. As ti nuk pa ti. Po, ka se kesh një nxehtë. E, po, du qysh, si me ta qu, si me ardh këto qika, me- si, si, si me laqe, man. Po ta po vim, po ta bim mesazhin prej qikës tonë. A din, du qysh, veç, veç mungon edhe me veta e nona, e, e, po, e qysh qika, a din? Cila qikë? Po dhe që ja ka çdo fjalë tortën e ki prej qikës ose lulat ose tekstin e ki prej qikës, a din e qysh o qika një me, po sa është me heq mo e ku, unë po thom viteve 90-ta thot njëri se Po, viteve 90 S'kan mujt as me kom. Rej me pas çu dikon çashtu. Pse? Se kishin çel derën be, mëse çelo. Jo bez. Po jo, më veç e kishin vetë sa pare ja ke dhon 50 euro. 50 euro, ej, a di Ja, më. atëre me marka. Nëse 50 marka, a di më sa pare e kishin shty, a di më sa millën e kishe ble. 100 Na kishe marka, pshtu. Nëse tash ata se kishin marrë 150 marka e shkon ata. 100 marka sa kishin marrë, kush atë? Po, ne be man, më kujtohet më shumë mirë si fëmijë, na shtike baba jam me çu selama mixhallarëve dhe dajve. E tash është më paramenu mu, ngadhnimi boj i vogël, 5 vjeçar, çak sa ka do pi shqipës, ka hinë pak në gjermanishtën, edhe tash gjermanishtën për më mirë se shqipën, edhe ol që aty, ai për mi kamia të reke baba jam, edhe aty, rreshe para kamerës edhe, ju bëj të fola, Doja. Ja, doja, po të fala i bëj. A na se se, edhe ajo kon cringe me ma, po, jo më nunat vetën që janë to, me, me Po ju be ban, po po dhe po anim ato e bon. Çore ajo kjo apet e ka një far një far ç'më thon një far një far cuteness. Se i e qu e ki ma kamen, i ki ngjizu fëmija, ki qu selam, ke në rregull man. Ama sot ti pe ki be në çdo moment pe ki në dorë mund me kontaktu, me ardh dikush, një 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 dy çika që e kanë xhemperin e njëjtë kuq edhe e kanë këtu atë far kompanien që punojnë, ato të vinë si si si. Edhe me ta lexu që të ka qu çika, e që ban, a din për ka, për ka niveli, më do këtë një mot si kur që këtë gender reveal, man. A, halo, Ama që çka, e kena rre, man, po, e unë kena rre, ama apet nuk e kuptoj çfarë- se non stop më dalin video. Ku o qëllimi që saj mut hone, Po këtë qëllimi i kësaj është sikur ndashma, sikur në gender reveal, sikur fejesa, sikur thash më tha, sikur ç'tash kjo. Veç me bo diçka më special se tjetri. jo, po, Atë ama, e bën për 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 pamin e jashtme e bën. po, man, ki në rregull, po të kuptoj çfarë po do me thonë, ama kjo është kitë të shaman. Ti pe bën aty që këtë gender reveal mu po ma ik trunin, se pa mo parasysh që po, po për çka që ajo fest, ke çka ke që ajo ngjyrë, tani po gëzohesh, po do me thonë, u gëzova që që kjo, e shyqyr s'ku ka je tjetra ngjyra, Pa, qove çka pak- kari. Pa çove pak mon si Arbin. Ke qa ke? Në tik-tak, a ki ti tik-tak, Që të nësë pa pa. A ki qef mo qiti? a ki ti qef mu qi, hina live në tik-tak, Pa pa çove pak mo. Ke qa ke? ke qa ke. Po, mos ja kojve nonën aver. Po, po, gjyre kaltër, oh, kejt u gëzu, kejt super, do me thonë, shyqyr që s'ko ka e pemt, a, a qamutin, bo të pemt, oh! A di që ky, që ky, gz- nuk, më duket as atëherë as që tash nuk po mi me thonë që ato që po du me thonë, man. Nuk është një sen që gëzohesh në qasi mënyre mu, be, mu befasu pe gjinijes. Edhe çfarë të gëzu me aty tani me, me fishek zjarë, me sene, se... Aman, ama këtë kjo veç me kallzu për të jashtë që kishte çëshë ato bu nomin ato. po. Shumë e palidhje sen. E s'po nalen hiq. Jo, po s'nale, man, E, se e ka s'po bo, nalen. kjo e ka bo ajo, tash këtu, kun kallzu man, kjo sen zakonisht vjen pi grave, man, këta burra aty. Qa me bo? Pe marrë me veti, që të në dhajt. Çfarë menimi ki man për ti ja ver me listë ku ke, a? Ah, po, A je tu hi kejtë rend? Po, po. Ja, ja, vazhdo, po, jo, jo. Ja, ja, u kryma, ama u mro mend që tash diçka, se të të vazhdo, vazhdo. Po fol më res, kështu. Ah, më fal. A di çfarë? Në Instagram am, nuk bëj shumë followera njerëzve. Sidomos të famshëm. Njerëz të famshëm asnjë se kam. E kom pas në një kohë fillim, safety që mi ja bo dikujna, jo valla, femën e kom, Elvana Gjatës. Oh, Ai se di pse. Se se nëse ma thënë, kështu Elvana Gjata. oh, Elvana është. Tani dikur Ermal Mamaqi se një një kohë i shtiki do memes të forta që më shtishin me kesh, për të dikur e kthejnë në skemer u bo edhe e shëtuar. Edhe në një kohë të gatë kur kom ose kom bo follow. Deri sot. Ho. Qa ta merr menja, kujna e kom bu follow, është VIP internacional. Internacional. Po, nuk është shqiptar. Qive nonën. Nalë veç pak me nonën. Internacionale. Okej, e po mundona me zbërthy. Hajde. Orë zazak? Jo. Fuck. I është i Evropës është. Ja, unë menova 50 Centi. Jo, më fort. Se aty në që është Vjen për Belgjikës. Internacionale njohën për Belgjikës. Courtois. Nuk ka futbollar, nuk ka me sport kur të bëj. Courtois ja qive non. Ati, ati snitchit kur se bëj. Snitch i leshit. Vash fytyrën e ka me shit farmerka në pazar, man. Ja be ma faragji do këtë. Faragji? Faragji. Mirë e ki, man. Ai ai bon çantat të mëdha. Po, ai ka fora të mëdha, man. A me ta thonë kush o Po. Van Damme. Ja kom Van Damme, man. Van Damme, ja kom. Pse? Se ti me ma Van Damme ta tha. O, vi se e lexova emrin Jean-Claude Van Damme. O, no, no, po pa ta po ty se loe. A di freku kon Kosova, e den? Pa një vjetë e dy. Po ma ma Van Damme në ka fytyrë, ma duket sikur Pa, shit. sikur ta këtë e ka një taksi edhe Opel Omega ka dhe në vjetër. Po, man, edhe aty Se qysh veshet ky, ky alo çashtu veshet që i ka ë këto pantollat e shtofit me vi, Po, me dhe. kundra, edhe një maicë zezë, najlonit që po thu, edhe një pucet, Ama ti ka e, man. po edhe e shtin nër pantolle rrypin e kaft për mi. Qa? Sa s'duket seksi çashtu ajo. Bash, bash në qim si e doket. A i ki pa një foto që e ka me një kafe në Bullgari? Shumë e man, shumë për shtatë që Po kry, man. Edhe s'ka. S'ki që thua aty, Van veç Damme- e shijon atë foto. Qitën në shesh në Prishtinë, te sheshin e Nateresa, te- Taksis be man. ose o ai përshtatet çdo çdo ambient përshtatet. Në Amerikë mund me paramenu atë njeri. Në Kosovë mund me paramenu atë njeri. Në Gjermani mund me paramenu si azilant. A vjen qysh? Gjithë kon për shtatë që E, njeri. është në qimbe, man. Mm. Van Damme është në qimbe. E ka pas atë farë, Ka met pa pare, man. ama di çka ka bo tani, e ka qitë një film, e ka pas emrin filmin JC, GCVD. Jean-Claude Van Damme. Qy, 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 qy. Edhe ka lujt koqë me jetën e vet. A i këshyra? A, man, filmi i fortë u konën. Për një me, a? Po kjo po thot 15 vjet i ka kjo puna, mo. Shumë u kon film, për të thonë, se kom pritën për tina që qenë si filmi. E kam marrë të poshtë, mo Van Damme, man, është Van Damme, man. Atë, mos, s'ma goc. Van Damme është Van Damme. E, ja kom bo follow, man. Qa po bëj ka i kështu? Kur që ma po pike kafe në për Bullgari. Pej kafe për kafe. Që ta ma thejke ma se musha me fillica tjetër e tina, dhe kështu, a, kafet e mira që të mi bëjsh. Po, që aty korrin taksisa, që aty ka kafe të mira. A Që që man, kur rrin taksisat, edhe pin kafe, pe kafe. Po. Kur rrin alkooliqart, hajnë mish, shko ha mish aty. Se ata ja dinë rënë që të me sene. Edhe në cilin kafeq tjetër është kafja e mirë, man. Sigur ti që po thu që aty ku rrin taksistat. A kina i shembull tjetër që aty ku ka kafja e mirë, që rrin do. Që ka një profesion. Këta man, kur ta shish një kafeq nga të komuna, aty e bëjnë kafen e mirë. Që aty ku, ku dalin këta të komunës në ja, veç pauzë, pak. Këta të komunës dalin edhe për shmek. po man ama shkojnë e pinë kafen e mirë. E, ja, këta të komunës, man, veç për shmek dalin, mi kallzu njerëzve tjerë, edhe aty na i ke po, zakonisht shkojnë për ato. Dola në pauzë. Dola, bravo, E shkojnë pidha për një ato kafe. vende ku i shohin kejt. Taksisti nuk del në pauzë, man. Jo, Se ta man. në ditën e ka pauzë. Ata, ai, ai unë për pi qefi që aty, se u pitu në e kera. Jo. Ai kur tu, ai e din, ai, ai ko kerën, ai mund me shku kudo me pi kafe, ama e gjon veni ko pi kafe. Që ta tipat e komunës janë shmekera, man. Këta veç dalin sa ma shumë i pa njerëz që kishe të pi kafe dhe zakonisht aty pin fonta. Se, se, se aty shmekiraven që kishe kam pare edhe me pi fontën. Ja, sot pendroj pak, s'po më i kafe me pi. Qa është? A, ku është gjella e mirë, gjella ku i bëjnë të mira, për cilë këta bashkëtillas me ku shkojnë. A, Atë po. që i mbledhin punëtor me shku me hongër buk, ata man. Gjelltoret, Mos me, ma, man, a tham pe, po i kom pi bukës? S'ma, s'ma përmend. gjelltoret, aty. Qëre man, të nazi, o kon Prishtinë të nazi, është alo. Pasul me lëngullashi. Baba o kon. Qysh be pasul me lëngullashi, man? Po që ishte, po se që pasul. Po garantia ke lënë çashtu emrin. Jo man, për me po, ja, Ragnari, me më kam mësu të ke, për se të ke birë, pasul me lëngullashi. Po qysh be me Ta qitë ke lëngullashi? pasulin, Po. edhe merr ke veç lëngën e gullash pak, fët ta qitë ke përmi aty. Buk, sa dush man. Sallatën, e ke pas aty, a sallatën nëse dëshë me qitë majonez, ta matë ke majonezën së piqet, edhe që ka o me 1 euro 20, man. Tu familje. 1 euro 20, man. No, ta ka thy që e sallat, ma se është lakën e grimi. Vesh lakën o kombe, man, vesh lakën o Ta ka kombe. thy. Pak vegeç aty, pak kufull edhe hajt. Buka o kona si buke e shtetit, e prej me... E, po që, e, që të ndesha me të vjetë më herët, man. Që e buka e shtetit nuk prerë, be, man, ajo shkyhet. Shkyhet. Edhe kur e shish ato prej, ja, be, man, shkyhet. Shkyhet, Ajo po, shkyhet, be, man. Shkyhet. Nuk prerë, Ta ajo. me në shkyhet ajo. Ato pusrat në fundi. frrt, frrt, frrt. Oh, për, për qa kebe të folë, se më ra disha në mend, tash shumë hupi apet se... Van Damme. Jo për kafe. Që rrinë shmekerat në këtë të komunë, që rrinë shmekera. Leqja. Qa ku që s'ka? o, fort nuk i ka i nati, se po lidhët, këtë u lidh diçka. Po ti sot pa pik pa presja ver. Lame, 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 Pa, lame. me më ka që i goja sot. Jo, be, Po ma, vrej që orët e vona, që janë do, edhe që të rqela one. për me folina, mos ta luci. Ah, familjen. Qa me bo? Qa po kallzon ai sen? Kesh të menu, alo, qa, ku mund me orientu për që me profesion, profesioni, që mund me orientu me ta. O, qa ty... Po shtilla gjelltore, taksistat kafja, alkoholi qartë, mishi. Ta shumë rrë men, ja qifsha rrë, për taksistat që kem të folë. Aha. A, a i bashkangjitesh ti menimit, e, një shok i tem që e kanë fort një bindje man që taksistat janë ekstrem për taca man. Po. A din paramno tam ditën presin që aty ai ai edhe për ai për për në Gjermani thojke. Ama faktikisht edhe në Kosovë nuk është çaq më ndryshe. Po nëse aty më duket më sh- ja Kosovë më shumë më shumë përdoret taksi më duket. a. Jo Ja, më po, qaq, që kë fizika ndolë qëtu trotinetat elektronike e ka qitë taksistët, i ka qitë për tokë këtë. Je besa, apo nëse ama Nëse prap aty se në me përdoret më nonën e shumë. babën me vete, ama Jas, kështu man. për vete, Se thojke që aty tam ditën rrin, po. Ai ma shumë e merr ke shembull këta në Gjermani. Që aty thojke tan ditën rrin, jo në telefon, jo anej, edhe garant thot hiç sot u pas punë. Edhe garant ndoshta edhe kushtet nuk i ka të mira. Jo. Po. E pse be man nuk shkon me punu për diçka ku ndoshta merr ma shumë pare se sa taksist tan ditën me nejt pa punë? A, a mund ti, a mund ti me thonë që taksisti kështu në palc e ka është përtac? Po. Nuk jam punëtor, be man. Mos thon për tas, po s'jam punëtor. Ka qef me fol, me kallzu, me një story. Po, atë, që ma mas pari nuk e hec koha heq aty. Edhe bash kështu ora tokët hiç nuk shkon. Një ditë e punës. Na tani aty ti mi doket- dhon kur kur si ço larg. Po deri që po çta po çta në pote. A ne në qim. Tan bro. ditë më rrin që aty Po de. e kanë ashta Kolik, që ty ton ditë me njerëz të A, njëjtë. që shkojnë neva ata diku. Po, aty, de. E kom pas një kojshi u kon taksist, edhe di që kur di që gjithmonë kur ka pas punë mas shumë, ti që atëherë kur ka kon aty far hyrje dalje edhe që pas punës ose ndaj sen, ajo kon shpi më të këshirë të serialit turqve. Edhe tani kur u kry seriali, tani unë nesër kishë po shkoj po punoj. Po, Ku leshi të shku që tash? Po çfarë pune be Po, kjo be kry mos maja baj tema, gore. den. Ai at A Po de taksi taksi privat, ai vet, a din, për shembull, kerën e ka të vetën edhe po bëhet taksi privat. Del aty ku pe di unë, ku është hotspoti. Edhe aty si je i vetmi, janë edhe plot tjerë, edhe ti vaki pi bëjshe me çyk zorrit një një 7 euro man. Më kujtu këta taksistat e aeroportit. man. Ui, ui. Atë që, atë, kur është Ah, punëtosh. na na, ha ha. Jo më man, Pedi pedi. që, që që konë të neve, shko, e, po, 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 shto, U duket. Nga nga nga. Ta me në vike kontrolla. Ata si kanë pas ata farë bejqat. Po rreq aty tan ditën ashta min nxik i bo një 7 euro, këtë ka 50, ka 10, ka 20 atë. 2 euro i kipi cigare. Nashta një Sa e euro- pare kilon kafe që Po dhe sa kafe ti ki pi, jo tani ki hongër bukë, a nashta bukën e ki hongër në shtëpi. Tani mas i ki shku në shtëpi, a, a që të mas gjumi valla një një orë, po më kot. Edhe në fund ditës, dikur del apet, i ka bo 12 euro. Nështë realizim për që aty vetë gjysën e ka harxhu. Edhe e ke S'po ka punë. E ke Po shko punon në gjithë. Taksistat, zakonisht, shumica e taksistave i njohin ato kurvat bullgarka që janë se ti pse man. A dhe një kështu, jo që njohin po, Ani Razica, qa bone ai? Rasica. Ta si të këqia. A mu A di që njifshim? i lyn, i lyn buksu për mi me si vije tjetër. Edhe i nukin komplet vetllat e i vizatojnë. Jo, po ma si nuk i ma s'kan. Be kanë man, se bullgarka si burra ja. Jo, po ma që aty... O kanë Po- nga me lo, me bo me lo mi rrit, ata me krani drejtojnë. Mo, jo, man, sa të s'kan. Nuk, është interesant, a? Ti ma shumë kushtë të sigurt që to. O, që s'kan, to a? nuk kanë. A ki pas ti punë me bullgarka po. Ti. Ta qon 98. mollin me qi bullgarka ta qon mollin si me qi dy portokolla dhe kejt celulit janë. Të kështu. Mos je të e përzi me rumunka, man. Bullgarkat, që kur thu për Ajde, bullgarka... ko dallimi i bullgarka dhe rumunka? Që, të, që të kam zaj. Dallimi i kurvav bullgarka dhe kurvav rumunka, për rumunka zakonisht janë 30 e poshtë. S'ka, nuk ka të bëj kjo kur gjë me nacionalitet, se qëto e përzin plot. Kur thot dikush bullgarka, s'do më thonë që është i Bullgarisë. Aha. Po është 35 plus. Jo, jo. A, është sinonim tjetër, ju mi thonë milf po gilf. Gilf janë bullgarka. E fleqt. E rumunka, Rumunka janë, ha, po thon 35 e poshtë, janë tre zakonisht qështu që po thotë ti, Kafta. Çpricata. shpricata. Në të dy aspektet. Që shpricata më? Edhe kështu, edhe kështu. Që kjo koncepti, man. Okej. A të së njëre të benu që tash ti që, u, mire, pas ka qëtu. Jo, një me, apo, po penu që i të thona. Se s'ka të bëj me nacionalitet kjo. Me Shumë, me me që ka me, mbetet. me, me përftyrim. Qa, qa kallzon kjo që na shqiptohet janë rasista? Tem tej. E, që thash, bu, bu se shpricata, man. Duket e kena, e kena rreqe tim njerë. Hmm. Që, pse be man, a, a ki qef ti mu du? A, a, mos e ki vrejt man një me fenomen që djem të ri këtu Hmm. në Gjermani, sa me thonë be, 9 deri në 14 moshën, krejt bre frizurën e njëjtë, man. Krejt drellat Amo për mi kon kry. gjithë be man që shto mos e Po, ke. po, po. Që ta e të reka, gjithë o konë që ashtu. Ama ti që tash. Po. Jo, që tash po me 25 ose me 20. Mm -hmm. S'ki bo që se sene, ti ki bo, apo thom 9 deri në 14, Po. që do kënë kitë njëjtë. Po. Po me 20 s'ki bo mo kësi tripa. Jo. A kështë dashti man me bo diçka, mu do kitë njëjtë, që, shumë shembull i mirë që ky man. Edhe na shta u kombe që që janë. Me do që tash një trend man, me pas një, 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 një stil të mjekrës, që është shumë trend, shumë, shumë më pëlqej që tash. Kejt e bojnë. A e bon edhe ti man? Jo. man. Pse ti qysh dush me dallu be pak se Po da, po do kështë kitë një. Një shit be po do këni kejt. E pse po, po, po shpricat në femrat, man? Kitë be njejt po dokni. Edhe vallaj nuk po doket mirë, man. Nuk Jo, po mas- doket mirë se ti, ti nashta, po na ti për foto nashta doket mirë. A unë do Po ma ti me nejt live, man. Ti parë edhe me kejt, ka një... Po ti që i rrotllot, e kështu... E, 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 e zen, e zen botoksi kaps, kështu. Ua, rrotllot e poshtë. Si një... Se si buba që... Po, mos, mos e ki pa njonës njëre celuli, celuliti, kjo botoksi në bëth, që i kthehet prap, man. Prapa, I del ai qo, ku familjen shumë të rqetha, ver. Parë Që ju po bëtha 4 qëshili. Parë gjatë gjatë seksit doggy style me të ndodhë që aty e. Me të nëzonë, kështu, pikt. Muskli i çfindi fungit tani i bjen aty kështu. Si një fungi, thuje mirë, se ka Svindi me fung, që kjo laf. Po svindi fungit po, ama që aty tani ndodh çfindi fung. Se ajo është çif. Ajo pe çfindi fat kejt mo. Se a e po që e femna që ka hi në diskurs? Po be, e kanë të e hongën, a, e. More le që kem të e hongër, po Që- do ishin me di, do ishin me di do është o, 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 o gjiklike. Ai ai din sanet. Aha, A një- a një o mirë, po- gjiklike, okej, Po. tash. e kuptoj. Edhe Korabi tha, i bëj ke pyetje për me ditë a është. Edhe ne mirë, mirë dike mu përgjigj. Cilat porno i pëlqen ngadhnimi? Jo pyetje. Me lesh. Jo që kjo pyetje s'ke. Po i tha, çka ndodh kur bllokohen qentë në seks më duket, kështu diçka tha. Edhe normal që se diti. Edhe kjo tha, muskuli sfingi fungi. Bash që shtë ka shkru, sfingi fungi. Qajove, bash që kjo është. Po man, kjo fenomen që ndodh. Nuk ja kom fut pa lidhje. Jo të, E. emrin veç. E që kështë thonë man që të botox, ama si pivnojnë, të qysh mund me pas me fakultet, mund me pas akademi të kryme, edhe mund me pas titullin akademike. Po se të bën buz botox, më duken budallica. U kry aty, për një me. U kry Hiç aty. se më intereson as doktor shkencën që i ki. Ik, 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 ik. Ik ma. Ik trullan Ik ma botox. diplom, o ani, hajt hajt, het ma. E, ka e ka. Atë farë vulin e USAID-it aty, qa po më... Hiç. Po du, eq. Kejt be një adin, që po, që kështë të thonë, me bom me nejt, me tra, si ngat, të merë, be man, të merë. Kur jam pa ly po man. Po, alo ma keq, tani. A di kur jam të lyme apet të qysh Se mundohesh. bes të kuptoni që natural, vallaj ma mirë do. Dhejz ma shumë. O, a di që ka ndodhë, man? Këtu ka ndodhë, a janë nisën telefonat me pas atë efektin beauty face. Oh. Që të bëj ke që janë anën. Tash ti, jo, nuk i përdorë më filterat, po pe bojnë aftyrën që ashtu. Që kjo Po, ka bravo. ndodhë, man. Realisht që Bravo, kjo ka ndodhë. që kjo është. Filterat s'po përdorë më, po e bojnë aftyrën Bravo. filter. Qia, A të ka bylbin. ndodhur ndër dikush me qiq ashtu me qasi far filteri? Jo, me, ja. Me pa une, ja. Ja, po se kom pa dhe? A ta nga bo masaneja? Jo, po pa ka bo, tash s'po di a ku gjatë që sa e ka bo, se më duket po më ishte më ja futë edhe të e bë foton. Po dhe, që ata kishte thonë, të e pa, nuk më Nëse tash nëse u kona si selfie, a tap e ka bo, unë se kom këshyr më, oh, kur e ka postuar, kom pa vetën. Që ko shumë e kë? Ai, normal. A qa qa kish fuq mira, mjekra ma kish hup, mana, që shumë kish bo qoskit. Kush nonë numër e kë? Ma, pas më qëti mo që shto dhe një me shtina me fshije. A që s'e kom kuptu. Esh, more. Që tash më duket u nal komplet. Për përdorimi i filtera. Po që ta se kom kuptu, man. Pse më pe, pse po do mu kon diçka që si je? Se edhe mashkët e ka përdor. Po, man, veç pak. Shyqyr që sina që të ko, se që të ko, man, zakonisht më njoftohen përmes Instës, TikTokit, tash më po. Pa më në vetë të qyë që si foto, e kur dilin takim real, kejt tjetër ka dhe. Hanez ja she musteqet. Se- ajo, Beauty face ja ka hik musteqet. Sigur ty s'ta ka hik mjekrën. Po, a qa po mon qatë rast? A kur dhe leja, a bo që kështë s'pe njef dhe heca? Jo, valloj man, kliçkën. Qka me keqë? Kli. Po valloj, po t'ja. Ai gore po bën, ha? Që Që po merr kohë. A i thu në shfy, në Po normal. Veç gjë pak, marrë. veç pak. Ti po ma hup kohën Para mu. doj epizodave thoe, në të sene do shpo po t'inzak, le bërnien, po shkruaj atë një letër. ja, me ma. A, veç pak, e kësaj që kështë e bue? Jo, ma s'ka ty, po qëre, Ha? ti e patë situatën që ashtu, që në fakt nuk është problemi jot, po u bo problemi jot, apo? Qajnë fitness. Po, unë kesh të dalën, a dhe që kisha si që problem. Hajde. Kisha, o, a i mirë që shi, po, veç pak shkendin vetë. O, koma, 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 koma! Jo, ma veç kisha, fa, ma se ti ku e WC që tu? Kisha thonë, qa, që aty veç pak thash, të shkoj WC. Edhe tani kisha shkrue, që aty ku kena shkru deri tash në Instagram, apo pa parasysh, e unë i ka të me ki. Unë kam ndodhë që kjo, man, tash më kujtuve. Edhe isha dal, man. Jo, që shtu. Pak më ndryshe. Për unë, man, veç foto e kum po. Po. Edhe tu shkru, edhe në rastisht po qëllojmë në kafiqe ku ka nejt kejt gjeneratës. Edhe po hin, edhe adin, edhe tani, edhe e kitën e qëto edhe snith për muzikës, ama kur ja kom po flot, i pikshin me man, zejtini pikshin. Ma, be, man. O, man, qëfar munimi më ka. Mos kon shia ashtu, no. Man, Jo. dyr e tipit AAA plus, plus me dy plusa. As i voje që motorsport ta përdori. Pasha zotin po van, valloj, ta zavencon kerozinën e aeroplanave. Pu, e mu doke që jam të janë një erën e mundime, atë erën e krelanës du qa. A që këtë gërdita? Ha? Shumë, man, ja, man. Çka është një seni me që, që të bën bashkë up të të femnat? Të femnat, ha? Se e kena kalu kohën apet. Shumë, ha? Valla një në Se si minutë. di ashtu i qëzu. A që këshyre. A ta këshyri. Të i gjezu ku kanë. Mund, mund, që... Mas Nëse ndodh që nalet, nalet. Ta cokum, pejaci. Kur të nalet, nalet. Nalet, ajde. Qa të thu të femnat, ah, se di që kjo. E kom një semën që e urrej. Ama është keq me paragjiku femnën për që veç pse balerinat. Se di a i thonë shqip balerina, man. A e din që janë balerina? Thi, në dynjati kam, man. Pse be, man? Mas, a din, Janë rrafsh këtë më doku mua, s'kan trop. ah, tugu, o, thi be man i kam. Pse be, man? Janë shumë elastike. Për kanë? Për vetë dhe për ty. Pse për mu? Ta bojnë gjarnë, man. Me to mund me shkel në maje edhe ta bëm... Ta man një me, po dhe në balerina ato. Man, po që ata më e pas kanë emrin balerina? Ato ta qesin, qëtë kom, qëtë për mas të qesin. E kështu, kthejen një. Jo be man, jo, jo, jo. Po, man, çka s'mu me bo? I urrej. Ha? I Me urrej. bo, pa më nej me tu, me bo, edhe blowjob, edhe m'ja ciklu komt. Njëkohësisht. Man, mos jetu e mos jetu e ngatrrube. Pse be, man? Ti tu menu bash asi qerapat balerina. Unë po thon femra që i veshin. Në kum. Unë të menu bash baleri, man. Po jo be man. Unë bash ato të valltarët kështë të menu. Po çfarë valltare? Aha, okej. Jo, unë po thon ato si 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 Kështë patike letrës a çfarë është ajo? Ja ki mërzimi vesh ato a qysh? Çka? Sen? Oh man. Pe këputum që aty ku e cako do e pelojnë. Unë po thom, ato për femna janë ma. Jo, a i vesh jo ne. Balerinat man. Qysh bas me din që janë balerina? Ato si qerapa që janë, a? Moth se janë. Janë për më moth. Okej, man. Femnat Po. i mothin Okej. për më për më. E që ato ato nuk- mothen verës. E që ato nuk të pa thejnë, qysh? Thikëm. Okej. Ato janë man qështu këtë qelt janë. Deri ka gati të gishta është këtë e qelt këtu. Okej, okej. Do më thonë, ai është, sigur ato qerapa që pe di tash ti për çfarë po thu, që ato do burra i veshin për mi shti kom në kundra. Që kishë s'kom qerapa, ama u më vynë që ato tollat. Po. A e kite qelt. Po. Ah! Thikëm, Okej. thikëm që ato balerinat. Unë kështë punë balerina, balerina, man. Jo. Që ta kishë punë, pse? Mos mirë. Që kështë thonë? Po ti vish po të qep me kallzu kishë ki përvoj me balerina, balerina. Jo, më ma, veç se kështë thonë, aty me, edhe më mi thonë blowjob, edhe mi azi nuk kom një kësë Veç të nështë e thonë. Tash me në qysh është e mëshme që kjo. Mhm. Ej, qëre man. Shumë pa lidhje, ashtu për ashtu merre një asi kuklet kinës edhe fryje. Ama Me palla theje që dush. Valla, man. Ato kur ti fryje, po- jo, mam, jo, jo, kukull kinës, jo. Qa kanë dalë tash do, man. Ku, që dhe me, ku pi shef, edin, po këshyn, ja. Po të shena i kush. Po të shena i Të nxjerr pi paketës. E kom pas një dost, man. E kom alo, është single, ai. E vallo e hapta se tha, jam të menu me blenje. Pse jo? Me jo, unë kesh i fascinuar nga teknologjia sa interesant. Jo, man, ajo është të menu me blenje. Ja, man, Ama dhe e kuptojsha, përdor. pse jo, man? Ja, be, man. Pse me man jo? Mm. Qa, qa fol kundër që asaj? O, Kur man, je single? Po be man, po. Ma mirë, që me thonë, ma mirë bjeri me dorë kari. Se sa me Ja, kukla, man, e man. ki dallim tjetër. Man. A e ki po teknologji? Se be man po fol qështu të sigurt, po më lumë kejta ki përvoj o burra. Po jo, be, man. Jo balerina me gojore, me gjiglu, jo Jo, ta veç pak. then kukla. Jo, po, po, vish, vish, dush me i... O, të njoh ty, ti kur e thu me gjithë bindje e thu që Gos, Po, me na, a veç thashën pak. e për koqe, A por de- që veç pak, që shkruan koqet. Të së mblon me të Veç pak, kallzu. Veç pak. Ti apo menon që i kisha dhonën 2535 euro për një qasi. Për një qasi kukle, e se kisha bli një kamerë të hajre që tua. Të janë ditë çmimin. Të mos të llogarit hala e farzondin. Ai me prit 3 javë dita. Ja, po. A je normal. Ja, për një qasi qesë të bëjnë, Edhe me dorë dy pjesë. Ai normal. Një shokët e poshtë të një ka pjesë tjetër. Kanon. E softveri mut. A mu ishe me këthy gjermanisht? Jo me non. Veç kinezisht për kive, a? Po që mu pas kon ti single man, a thu këshe mujt Çka? me bo qatë sena? Dysh me Që llogarit paske na bo. ai ai pise e njoh man është single. A dy qysh me dy qysh me fe, nuk është i keq, vetëm vjen çudia mo. Dy qysh shumë shumë Po, koni s'mund me dit, ma, shumë po, koni i koni zënë me punë që mu mujt më hongër me femnë tash. Ata ne kuptojsha pak a shumë vëlla. Ranit i ka pasën për me ble. Me IT-a punon, a? Po, bre, developer është. Ej, shiku së ndëruar. Pyetje si shpejt e kam, se Hajde. tha, atë në një multi, vish këqyra është të funksionu me sa do pa diti, Mos harxoj pyetje. me sa harxoj pyetje. Po, tu ecë ku ka. Okej. Që thotë me bua si pyetje multi choice. Po, hajde, shpejt. Qëre man, e kom këshyrë sot një film. I shkoni një tip, tu hije, e, ka, o kon këse drogerash, narkosen e vene, thashëm, tho, edhe e kanë zonë edhe kanë shtim burg. Pi burgit tani ka dolën dhe ka ikën. Në të mënyrë që jam të këshyrë në film, ai shkon në njëta e El Chapos, që janë të më kallzu kështu bash si film. Tash ja e din që ka ikë pi burgit. Po. Me, përmes një tunelit poshtë. Tash është pyetje man. Kur kam rri poshtë të tunelit man, ka ikë me një sen ngasës. Tash ti, qa u kon? A u kon kerr? A u kon motor? A u kon quad? A u kon asi treni? A din asi shina që qesin asi trena shina, e hëpshin dhevën tani e bojsh në minjera për me qitë dhevën jashtë. Sa dhe 1 km ka pas, 1.5 km ka pas në pi burgit me ikën në tokë. 1.5. Qa që kam grupu fell. Unë e kisha thonë që kjo mjeti transportues jo, për minjera që po thu? Kerr, ku motor në kerr. Tjetër që pat? Quad edhe motor. Quad. Qa ka ma shumë quadi se motori kur gjo veç zen ven? Dhe më thonë, quad jo, motor. Bravo, ja ki qi nonës. Si Për një me ja? Si, kur, që kush do të bë milioner, ja ki qi nonës, që dora. Ja, që do për bëna më shpesh. Pasha, Që do rob, për që bëna do më shpesh. U myte ke, i selektohet, ta, ta, ta. Me ta si Ja, që të më Qa shoku. fitova? Sent leshët, amo. Sent leshët, amo. veç. A, am le me ditë gjiklu bile koqe. Amo, kish i kësi në qima. Me motor. Me motor në toka, ne? Dhe ata bëshin, jo s'kena një sen. A të motor, aaaa, të shkon e funi. Edhe Adi Gjebreja, man, që e thash atë të atë rastin, e, si shpejt për përmeni, e atina të Show Me Selection, man, që ka thonë ku i ki motor, që ka thonë ka dek, a din? Po. Adi Gjebreja e kish bërë ma fort, man, ka fitu dikush diçka, edhe ka thim telefon. Kur e ka thim telefon, man, ai kur tha ka ndru jetë, au, u dhe shuna muzikë. E kum po bre qa tha, man. A, na duhet në telefon filani. E, filani shkoi. Tash është tryet pyetja pet, man. Nyt, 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 nyt. Ndërat mërzi, man. Sa pare që dosh me fitu ti për me ik qatë mërzin? Qatë. Qysh? Tash ti për shembull ti që e tipi që e ka qitë telefonin. Po. Edhe tash ti, ku pe dione, ka lujtën baba jota, vllavi jota, ku pe dione. Edhe hej, po më duhet që ky që ky thu, ja ka ndru jetë, atë një të mërzitshëm alo. Sa do të më konë shumë e pare që më thonë folja bekare, që me po fitu më pare. Jo, po. Po në fillim njëre, po, për sa fjala? Po ne se normal është ndodh. Po për sa fjala? Sa, sa? Qa ka fitu? Mish mos jetë në i thitë, sa në i lavatriqe. Hej, qëto po desha me bo me pyetje? Po. Me multiple choice. Unë, unë man, ti vish thuj, unë me në ren. A ne ti bëri pyetje në përgjigje? E më shkon lesh. Hajde. Hajde, pjace. Qka po dojm, na po thojm, e qka stojnë as thojm, edhe me na shoju dojm.